Rrjetet sociale shpesh krijojnë tymnaja lidhur me raporte të ndryshme nisur nga interpretimet që bëhen. Megjithëse rastet kur supozimet e njerëzve kanë rezultuar të vërteta, ka shumë të tjera që mbeten aludime të nxituara dhe të gabuara. Por çfarë ndodhi këtë herë? Po flasim për mirësinë e Bora Zemanit dhe semi Jaupajt. Ditët e fundit në media sociale ishte aluduar se mirësia mes Bora Zemanit dhe semi Jaupajt ishte krisur. Shkak kishte bërë jo vetëm fakti se ato nuk ishin shfaqur bashkë në rrjetet sociale, por edhe mungesa komenteve dhe pëlqimeve në postimet e njëra tjetrës. Aludimin i ka shuar Semi me një koment në një postim të Borës në Instagram ku shkruan: "Lule Bore, e po fancat, tani mund të rrinë të qetë."